Dita e Verës është një fest me origjinë të lashtë pagane. Festimi kryhet në nderim të natyrës së bukur shqiptare dhe bimësisë që merrjet në këtë datë. Tani më kjo fest është bërë edhe ditë kombëtare pushimi. Shenjë dalluese e këtij festimi është gatimi i ballokumeve. Ndonë se kjo ditë vazhdon të ruhet dhe festohet me madhështi në qytetin e lashtë të Elbasanit, ajo është fest e të gjithë shqiptarve. Më 13 mars, njerëzit marrën një tufë të vogël bari të njom, bashkë me rënjët dhe dheun, që ta kenë në mëngjesin e datës 14 mars në shtëpi. Ky zakon i lashtë ruhet dhe festohet jo vetëm në Elbasan, por edhe në Dibër, Strug, Presp dhe në shumë zona të Ballkanit ku jetojnë shqiptarët. Dita e Verës ishte dita e fillimit të vitit sipas kalendarit shumë të lashtë të shqiptarëve, pra një ditë që kremtohej shumë shekuj para se të linte Krishterimi. Ajo kremtohej më 1 mars të kalendarit julian, ditën e parë të vitit të ri sipas kalendarit gregorian, 14 mars. Ajo ishte një fest mbar shqiptare që kremtohej si në veri ashtu edhe në jug, por me nuanca të ndryshme sipas krahinave. Ballokumja është ëmbëlsira karakteristike vetëm në Elbasan. Ka qenë dhe është sinonimi i ditës së Verës. Ka një formulë të veçantë gatimi, e njohur vetëm në këtë qytet. Dita e Verës nuk ka kuptim pa lulet dhe këngët. Zanafillën, Dita e Verës e ka në faltoren zana e Qermenikës e ndërtuar në rrethinat e qytetit të Elbasanit, e cila ishte perëndeshë e gjuetisë, pyjeve dhe të gjithë natyrës. Sipas gojëdhënës, kjo zanë dilte nga faltoria e saj ditën e 14 marsit. E trashëguar brez pas brezi, kjo fest popullore është një ditë e cila sot identifikon edhe vetë qytetin e Elbasanit, i njohur në Shqipëri për traditat e veçanta kulturore. Më shumë se një shekull më parë, kur Shqipëria ishte ende në nësundimin Osman, Konica shkruante se Dita e Verës është një ditë në të cilin strugjyshërit tanë, kur s'kishin lindur, edhe Krishterimi kremtonin bashkë me romakët dhe grekët e vjetër, perëndit e luleve të shelgjeve e të tjerë.